si president i Republikës, çmoj se dy janë detyrat e mia më të rëndësishme për momentin, për të dhënë kontributin tim maksimal për përballimin e pandemisë, sepse shëndeti është çështja më e rëndësishme dhe jeta e qytetarit, dhe së dyti për të shërbyer garantimit të zgjedhjeve të lira dhe demokratike, të cilat janë baza e gjithçkaje për vendin tonë dhe për qytetarët tanë, jo vetëm se tashme janë kryekushti prej kohësh për çeljen e negociatave dhe të ardhmen evropiane të Shqipërisë, por edhe për arsye në tjetër, sepse ato qëndrojnë në themelet e Republikës sonë, themelet që janë tronditur rënd që nga pluralizmi politik, edhe vetek vota e lirë dhe e ndershme. Po unë besoj se ne kemi të gjitha mundësit, si shoqëri, si popull, si institucione, që të paktën të ngjajmë Kosovës me zgjedhjet e fundit, apo edhe Maqedonisë së Veriut me zgjedhjet e fundit që ajo ka realizuar. Të ndërgjegjësojmë qytetarët shqiptar që në një sistem demokratik fuqia e çdo qytetari në radhë pash vota e tij. Dhe kjo është një fuqi që ai duhet ta tregoj dhe që tek e cila ai duhet të ketë besim, pasi çdo demotivim, çdo përgjumje, çdo indiferencë padyshim që nuk i shërben jo vetëm demokracisë, por nuk i shërben edhe vetë qytetarit që të jetë më kërkues për të qenë më aktiv në rindërtimin e sistemit të llogaridhënies që pothuajse është rrëzuar në vendin tonë. Dhe ikosisht unë kam besim që çdo qytetar që nuk voton moralisht nuk ka drejt të ankohet për pasojat e qeverisjes apo të mos dëgjimit të zërit tij, ashtu sikur se çdo qytetar që për fat të keq, për çdo lloj arsye e shkëmben votën e tij me favore të caktuara apo edhe për fat të keq e shet votën e tij, në atë moment ai ka humbur çdo të drejtë llogaridhënie ndaj atij tjetrit i cili i ka ofruar favorin apo i cili i ka ofruar parat.